Violeta, shkurta dhe Gili vishën si motra binjoke. Xhirimet e vitit të ri thuaj se kanë përfunduar dhe këngëtarët tashmë po ndihen më të qeta e më larg stresit të paraqitjes. Në prodhimet muzikore të këtij fund viti mund të shohim edhe një treshe në mes të Violet Kukaj, shkurtë e fejzës e Gilit. Tri këngëtarët janë veshur me model fustani identik, duke krijuar kombinimin 3-në-1. Krejtë natyrshme, të pyesim se cilës po i rre më bukur fustani. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.